Tek Onima TV përmes emisionit Elson Riente kena bo një poll se cilin prank me bo, kështu që ju keni votu personi jo po Baba Dimri që jep gjoba qesharake, kështu që sot së kene me bo këtë prank me njerëz ku kene me dhonë jo dhurata, po kene me dhonë gjoba tek njerëzit, po gjoba absurde, kështu që kjo është forma cila kanë me e plotësu njerëzit. Shkojmë. Keni bo Jo, ecit, s'po ta fali hiq. Keni bo ecit e ngadalt, edhe unë si Baba Dimër kum vendos me dhon gjoba. Kum vendos me dhon gjoba. Gjoba, Po. jo, gjoba po mo. Ke ec shumë ngadal, edhe dënimi është me dhon një mesazh pozitiv. Me dhon një mesazh pozitiv për kamerë. Pozitiv, Po. shumë bukur, shumë të mirë. Ma të mirë s'ka. A morësh me nënshkru qëtu? Kjo është për ty. Për mu? Po. E pagun tani. E ku do të me shku me pagu? Morësh me pagu. E, faleminderit. Faleminderit, kaloni mirë. Ish pa ledhë, më ta dhoni dënim. Dënim, a? Po. Hajt. Emrin? A bërë më se ta Ah, em? Okej. Okej. A bërë më s'më kom Jo sune? Cilin dënim Si po e jena don? për punë? Cilin dënim po e don? Përqafim nga Baba Dimri, selfie, një mesazh pozitiv, kompliment për dikon që për dikon në shesh. Hajt një mesazh pozitiv ama. Hajde, jepe. Jepe ti. Unë me dhoni mesazh Po. pozitiv, a? Okej. Be grateful, guys. Thanks. Hajt, to. Bye. Baba Dimri do të më ta dhoni gjobë. Po. Ish, ju të duk shumë bukur. Po. Unë e rrudha të bëjmë ishte djenë. Edhe do të ta dhoni një dënim. Cilin dënim po e don? Çfarë? A po don përqafim nga Baba Dimri, selfie festive, shpërndoj një kompliment njerëzve, një mesazh pozitiv, ç'a po don? Rnot Albin Kurti, që qa du? Pse Albin Kurti? Se mret, i mretni dhe i krejt shqiptarisë. A ka me fitu Albin Kurti? Gjithsesi, ajo e pa mua, e pa evitueshme është ajo. Ku, a kemi dalë me Po qysh s'ka me dal edhe ti ki me dal. ka me votu? Albin Kurtin. Albin Kurti? Po. Në shkruje që to. Hajde, hajde. Dënimin, edhe me pagu Hajde, dënimin. po e paguj. Hajde, në shkruje. Hajde, hajde. Albin Kurti, a? Jo, unë e pi, në shkruj Ah, okej. emrin tem. Okej, në rregull. Ti edhe s'po dishe. Në rregull. Kush? Dhe unë jam juriste djalo. Në rregull. Ne në shkruj. Merë, kjo është për ty. Faleminderit. Respekte. Hajde. Shihemi. Për qafë ata. Faleminderit. A më donë edhe ty me të për qafë djalo? Qafe edhe Hajde do kamermani. rrudha i ti ti Hajde. Faleminderit, kaleni mirë. Tung tung. Jam Baba Dimrit, më dhoni gjobë. Çfarë gjobe? Jeni po punoni shumë ka dal. Ani se sa si të tire shetin nana. Haj terre. A o shetin nana? Terre. Jo, se ko tash. A sot këto? Ja. E po do të me mbajt si Ndalume me ikë të pa, që pa ka pushat vetë. Përshëndetje, si jeni? A jeni lodh? Po do më ju gjobi. Jeni të punu shumë ngadalë, do të m'ja dhoni gjobë. Jam Baba Dimri, nuk dho dhurata one, dho gjoba. Cili po do me mbajt gjobën? Dënimin. Cili po do me mbajt dënimin? Dënimin? Po. Ai që e thonë dënimin o të flek, Si, ku është? Tërne. në shtëpi. Ani, ama adresën shkoj te shtëpia. Ej, kaloni mirë, ha? Shihemi. Hajde, tëng. Hajde, kaloni mirë. Më fal, më fal. Do të ta dhoni dënim. Si ke kop 4 këse. Ja, ja. Do të ta dhoni dënim. A jo? Detje. Jam Baba Dimri, jap gjoba, jetu prit në vend të gabum. Do të më ta dhoni gjobë. Cilin dënim po don? A po don përqafim nga Baba Dimri, selfie, shpërndarje komplimentesh, parakalim si model? Një selfie, po. Një selfie? Hajde bëjmë një selfie. Vetëm pak se Hajde, bëjna një selfie. Oh. Që, tash bën. Faleminderit, në shkuje këtu. Edhe kjo është për ty. Faleminderit, kaloni mirë. Jam Baba Dimri, jap gjoba, kec shpejt, do të më ta dhani dënim. Cilin dënim po e dën? Përqafim nga Baba Dimri, selfie, shpërndojmë kompliment, një mesazh pozitiv, a çka po dën? Një mesazh pozitiv. Hajde, jepi një mesazh pozitiv. Dure me t'ja pozitiv. Po, për kamerën. Bëhet mirë. Bëhet mirë, në shkruaj qëto. Hajde. Edhe kjo është për ty e pagun tani dënimin. Tjera herë ma ka dalë. Hajde tung. Përshëndetje, si jeni? Jam Baba Dimri, po duke shumë serioz. Do të më ta dhani dënim. Pse? Cilin dënim po ta më mbaj? Përqafim nga Baba Dimri, selfie festive, shpërndojme me shpërndo komplimente, një mesazh pozitiv, apo mi bu dhurat dikujt në familje. Po, vallajn, hiç po shkoj, të kërku se jam kështu me pak pa qetë, adin të bje ku kesh, s'po marrë kur që njerë. Ai po cilën po do me bu? Hiç s'po baj kur që, faleminderit Amo shumë. do të me majt, në shkruaj që to se do të me majt dënimin. Hiç s'po i me në shkru kurse jo të bje ku kesh se veç ula pak me kushu. Po? Po, vallaj. A shumë serioz keve? Je, po shumë faleminderit me juve, respekt për juve. A po do na ju? Jo, faleminderit baba. Hajde. Të kesh pak kontroll. Qashtu, busqesh, busqesh. Po, faleminderit. Hajde, kalo mirë. Më fal, po dukesh shumë e bukur. Edhe ke shkel rregullat, unë jam Baba Dimri, jap gjoba. Okej. Edhe dosh me mojt një dënim. Formë interesante me taku Baba Dimrin me dënime. Unë po du dhurat për Baba Dimrin. E po, unë nuk dho dhurata, unë dho Dënime, çfarë janë dënime. dënimet? Dënimi është përqafim nga Baba Dimri, Okej, selfie festive, me shpërndoj komplimente, parakalim si modele, okej. Detyrim për me thonë, unë jam shumë e mirë me livdu pak vete. Kina një mesazh pozitiv me thonë, një kompliment për dikon shesh, edhe mi bu Po dhuroj. me befasu Baba Dimrin. Hajde bura një selfie festive. Okej. Edhe mesazhi pozitiv është që më jap sa ma shumë dashni kesh. Faleminderit, faleminderit shumë. Hajde, kalemi mirë. Thank you shumë. Hajde, të. Je të fol. Qërë këta, qërë këta, qërë shoqënia që po keshin? Qërë? Këta ma interesante. Ju që po kesh një dënim, do të m'ja dhon juve. Hajde. Cilin dënim për mani? Që do të Me përqafu Baba Dimrin, selfie festive, me shpërndo komplimente, parakalim si modela. Hajde parakalim si modela. Hajde bëra një selfie. Hajde. Hajde. Hajde bëra. Hajde. Kom të shtrëm ta kredi kemi modela ne. Hajde bëra një selfie. Hajde. Kom. Me nënshkru këtu me marrë letrën, dënimin. Po. Nënshkruje. Faleminderit shumë, kaloni mirë. Ka po japëm. Miq të dashur të emisionit Elson Riente, shpresoj që ju ka pëlqyer ky eksperiment social, kështu që gjobat i kena dhonë edhe unë ju përshëndes me këtë balon edhe po shkoj. Bye bye, ciao!